Mblidhet ministri i Arsimit, bravo të qoftë. Apo s'shkon? Apo nuk shkon? E do të Nikës. Komplet jo, komplet jo. Ilir Prota, Ilir Prota, Ilir Prota. Ku është kjo? Ku është Lubia? Lubia, ku është Lubia? Ku është? Ku është Palloshi? Palloshi ku e keni? O, mos e kpe, o, o. Oh, oh, oh. Ej, ej. Oh, oh. Ke gra përpara, ore, ore. Ore, kam gra përpara, ore. Narkos, narkos. Narkos. Ledin kujdes, ë. Narkos. Larg duhet nga deputet kriminal. Larg duhet nga deputet kriminal. Kriminal, larg duhet nga deputetët. Larg duhet nga deputetët. Larg duhet nga deputetët, kriminal. Ti nuk merr urdhra nga Taulant Balla. Merr nga ligji. Kriminal. Kriminal. Larg duhet nga Ti urdhra aty dhe shkon prej deputetit me dorë. Mos guxo ti prekësh deputetët. Larg duhet nga deputetët kriminal. Sojnë kena të urdhra ato. Ordinera! Hajdut! Hape, mirë, hape, hape vendin tani, se ka të bën. S'pengon doti se s'ka fillu seanca akoma, i kënde. Prekja e deputetëve është një akt kriminal i turpshëm, i pashembullt. Jeni ju që bëni hajdut. Mos shtyja, mos shtyj, mos shtyja, shtyja në herë. Po ministre shefti, po ministre brendshme shefti. Po e shef, e shef. E shef. E shef. E shef këtë. Kemi ardhur të arrestojmë Ergisa Gashi, se ti sa arreston dot, s'ke ti. Kemi ardhur të arrestojmë Ergisa Gashi, se ti nuk e arreston dot. Se nuk ke guxim, se nuk ke guxim, se të ka marrë pen. Ergisa Gashi të ka marrë pen, ty, Edi Ramën dhe qeverinë tënde. Nuk e arreston dot. Po, po, nuk e arreston dot. Nuk e arreston dot. Kemi ardhur të arrestojmë Ergisa Gashi, se ti nuk e arreston dot, se të ka marrë pen. Ty dhe qeverinë tënde. Nëndrejtori i policisë ka marrë peng biznesmenin për ta çuar te Suel Çela. Ke dhe fytyrë dhe flet. Policisë tënde. Ka marrë peng biznesmeni për ta çuar dhe ku e gjena. Çfarë bën aty? Merre thirre Ilir Prodën, shkarkoje. Shkarkoje Ilir Prodën, shkarkoje. Shkarkoje Ilir Prodën. Shkarkoje. Denisa, E shkarkon do Prodën. mos e lër vendin. Largohu. Prodën apo shkarkon Proda aty. Do përballë me do përballë me procese të rënda, eh? Ju që prek deputet do përballë me pasoja shumë të rënda. Larg. Mbaroi tallavaja. Keni 12 vjet tallava me këtë popull. Po hajdut janë këto u flamur. Mos u habit. Largoj, largoj, mos prek një deputet se do përballë me pasoja shumë të rënda. Po mbroni hajdut, po mbroni hajdut, po mbroni kriminal. Mos prek deputet. Kush po? Zbatoni urdhrat e hajdutëve ju është turp. Ligji do jetë Fole timi hajdute. Fole ti. Fole timi Po hajdute. ti të prite fëmijët aty. Fole timi hajdute. Fole O ti, hajdute, duar fole në timi. Fole timi. Mbyllë gojën ti. Miush. Foli ajo. O Miush, mbyllë gojën. Mbyllë gojën Miush. Mbyllë gojën Miush. Mbyllë gojën Miush. Tek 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 tek. Hajde, e hapi. Po mbroni hajdut. Ta presim ti, ta presim ti. Sa ta presim ti? Adio, puta. Pas ty të shkon për rrit tani aty. Po ti si me folë tu. Gati e ti, Nga je ti? Je dy, jo një. Ti je një me të. Do të pres ty se këto ule. Do të pres ty se këto ule. Shko mër zari Belinda Balluku. Shko mër zari Belinda Balluku. Shko mër shamia qyrave të Belinda Balluku. Shko mëre. O shamia qyrave të Belindës, mbyllë gojën. Mbyllë gojën se iku ajo të ikës me të. Po mbyllë gojën, o shamia qyrave. O shamia qyrave mbyllë gojën. Mbyllë gojën, o shamia qyrave të Belindës. Mbyllë gojën. Ka mbyll. E ka hapur. O gagac. Të dorëzojnë Belindën dhe Agasin. Ti që ishe si ministër drejtësie. Fol për Lubin, ku është? Ku e ke Lubin? Ku e ke? Ku e ke Lubin? Hajde, hajde ti, miq, hajde miq, hajde. Hajde, hajde miq, hajde. Mos bëj si trima, mos bëj si trima se ti e Ti ke qenë. Pastaj ta ka dhënë Disa Gasi. Pastaj ta ka dhënë Disa Gasi ministrin e drejtësisë. Terrorist, Dhe ke qenë ti zëvendës to ministër Gjoni i Brendshëm. Kur është marrë peng biznesmeni. To Silja Gasi, Ju tu trafikant, pastaj ju jeni gjithë trafikant. Ju, E ju da. ti i pa. Terroristi, peng Ti ke marshi. qenë zëvendës ministër i Brendshëm, kur është marrë peng biznesmeni. Ti e ke bërë. Shkoni, shkoni Ti e ke bërë. Shikoj kolegët që rrinë me me kokë ulur ti i bën hallallam. Duhet gojë. Dashur qytetarë dhe qytetare, ku po zhvillohet një betejë e ligjit për kushtetutën. Mos bëj më. Ta mbrojnë ta pse pengmarrësin e dy qytetarëve, e dy sagasë. Thuhet se edhe Lubia ka më dhe, izolik, e ka të shkuar. Por ne qëllojmë këtu për interesat tuaja. Ne qëllojmë këtu për kushtetutën. Ne qëllojmë këtu për ligjin. Se këta e bajnë virë dhe i, virë dhe i, virë dhe i. Jo, jo, virë dhe ligj, virë dhe ligj, virë dhe ligj. Ne këtë po, këtë po përpiqemi të kërkojmë këtyre. Me të ndikuar të merrem. Ekzofri. Ku e keni këtë zonjë? Ku e keni? keni këtë lubin? Ku e keni? Ku është kjo? Ku është kjo? E dorëzuat këtë. E dorëzuat Belindën për Lindën. E, e dorëzuat Belindën për Lindën. Ha? E dorëzuat. E dorëzuat Belindën për Lindën. E dorëzuat. Ku është, ku është lubia? Ku e keni? Ku e keni? Sy ka fajt lubia, fajt i ka palloshi. Doni t'ja jepni lubisë, fajt i ka palloshi. Ha, palloshi. Palloshi, palloshi ka fajt. Palloshi, palloshi. Doni t'ja ngjisni lubisë, ku i ka palloshi. Jepjani. Prandaj ja dorëzuat me 16 dhjetor lubisë, siç ja dorëzuat gjyshit vet. Pa ku e keni? Me 16 dhjetor të dy ballukët. Jeni e njëjta parti, e njëjta fytyrë me të njëjtën mendësi. Ju jeni. Ku e keni palloshin, se s'vjen? Vi të përballet me akuza. E doni këtë? Se deri dje qanit për këtë. Ku i çut fishekzjarrët? Ku i çut fishekzjarrët? Ti i ndezë fishekzjarrët. Ti i ndezë fishekzjarrët. Ku është ai?